Një 50 vjeçar ka shokuar familjen e cila mentonte se kishte vdekur nga një aksident, kur ka ndërprerë funeralin që po mbahej për të në shtëpinë e tij. Ngjarja e rënd ka ndodhur në një nga lagjet e qytetit të Shkodrës dhe Kasanafillit në datën 31 tetor, kur pranë Begjistenit ndodhi një aksident dhe si pasojë mbeti dëmtuar rënd një 50 vjeçar, i cili humbi jetën rrugës për në spital, ndërsa policia nuk arriti të bënte identifikimin e tij, pasi me vete nuk kishte asnjë mjet. Teksa për aksidentin e ndodhur nuk po paraqitet askush. Në morgun e qytetit të Shkodrës, djali i familjes Tuze vani në lagjin Trajeroin, ishte i shqetësuar pasi që në datë 31 tetor, babai i tij ishte larguar nga shtëpia dhe nuk ishte kthyer më. Ner Tuzi, 50 vjeç, ishte nisur mëngjesin e 31 tetorit për në Tiranë, ndërsa u kishte thënë familjarëve se do të nisej në Tiranë nga stacioni i regjistrimit në qytetin e Shkodrës. Kjo gjë ka bërë që i biri 50 vjeçarit të dyshonte se viktima mund të ketë qenë babai, pasi kishte marrë disa herë në telefon dhe nuk përgjigjej. Një ditë më vonë shqetësuar pasi babai nuk kishte telefon me vete dhe nuk ishte kthyer në banesë, djali ka nisur të kërkojë, madje ka kontaktuar edhe me policinë, pasi kishte dëgjuar për aksidentin e ndodhur pranë stacionit të furgonëve. Në këto kushte ai ka shkuar në morg për të verifikuar nëse personi i pa identifikuar që ndodhej në morg, i cili ishte përplasur nga makina, ishte babai i tij apo jo. Madje bashkë me të kanë shkuar familjarët e tjerë, të cilët kanë kthyer kufomën, për të cilin kishin ngritur dyshime se ishte njeriu i tyre. I biri ka deklaruar se viktima është babai i tij, edhe pse ajo ka qenë dëmtuar në pjesën e fytyrës, ndërsa ka identifikuar nga një shenjë në qafë. Por variantin e të birit ka kundërshtuar shoferi i morgut, i cili ka thënë se kuj nuk është viktima. Pasi kanë tërhequr trupin e pajet, kanë përgatitur ceremonitë mortore për të dhënë lamtomyrën e fundit të afërmit e tyre. Pavarësisht kësaj, gruaja e 50 vjeçarit her pas here ka shfaqur shenja dyshimi për identifikimin e viktimës, por nga ana tjetër vetë 50 vjeçari, pasi ka marrë furnizimin me pjesë motorike, ka shkuar tek stacioni i furgoneve të Zokut të Zi, ku ka takuar disa miq, të cilët i kanë treguar për ngjarjen e rënd të ndodhur në Shkodër dhe i kanë thënë se në shtëpinë e tij po përgatitet ceremonia mortore për vetë atë. Në atë moment, kur të gjithë të afërmit ishin mbetur në shtëpi, është shfaqur personi i cili mendoi i vdekur nga aksidenti, Ner Tuzi. Njerëzit të cilët nuk u besonin syve kanë përjetuar frikë dhe gëzim në të njëjtën kohë, madje dikujt i ka rënë edhe të fikët për shkak të asaj që po ndodhte para syve të gjithëve.